pas një 2 orësh mos gabofsha i ndroi prap çerja, bardhit se ka kështu. Po ti më smunesh me ditë pse më ka ndrruar. Nuk më interesojnë arsyet tuaja sepse ti ke arsye. Po ti do të thotë turitun, turitun duhet me ditë se po shkoj kompas shëmbë. Po nuk vi me ty për çaj ke turit po bardhë se ke. Po ti apo po ti smunesh me thoni ka vort turit, po çfarë arsye ku varë? A kom diçkon kesh jasht? A kom punën është e gjalit, a motrës, a nonës, ti smunesh me ditë. Po pse kishe kët pengesë me gjalit e kishe vetëm mua? Po a ke lip, a ke na lip arsyen, a ke lip te dhoma kuçet që s'po duhet ta kom dhon hapsin, është pse po lip arsye. Bardhi juve, ju lutem, a muj me dhëna me kuptun ai san çka ka bëuar. Në fund kimë pa. Bardh pluta. Po pluta bardh. E ke lip arsyen, ta hapsin, ta kom dhon edhe kimë pas gjithmonë. Bardhi, nuk kemi tu kuptu kur gjoh. Juta. At po i them edhe. Kemi sa më qart. A mund të vazhdoj? Po, juve, po. Jo, po i marr leje bardhi se bardhi. S'ti nevojë me marr leje pe me, merr pikoj dush, pe me jo. Okej. Okej, vazhdojmë. Kam dëgju që ka bërë xheloz bardhi, që jam shtri një natë te krevati i mërgimit dhe kemi qenë duke diskutuar për magin diçka, s'ka pas lidhje fare me mua. Dhe magi është ndjeni, sepse më përpara bisedova me magin edhe i thash që unë po shkoj te mërgimi të flas. A është kështu magi? Po. Okej. Okay. Bardhi ka ardhur nga jashtë, se i ka thënë dikush që ju vi është te krevati i magit. Ja, s'më ka thënë kush ish. Zoti magi. Po s'më ka thënë zoti magi. I ka thënë Rioni që ju vi është te krevati i magit. Po s'më ka thënë, po Rioni s'më ka thënë, po s'është vërtet. Po jo se s'është vërtet. Po jo që i kam thënë. Okej, e ke shumë skem. Në rregull. As s'më ka thënë gjë shpesh. Dhe mor erdhi aty, tha po dilni me pikafe ndërkohë që cigare dhe unë ndërkohë isha duke në muhabet e sipër me mergon, edhe i thash po veç pak sa të mbaroj muhabetin. Dhe ky tha, a ju pengova? Si e ka zakon? Ja, s'u pengova, se ti u kthe me shikimin me dargozën që a bëti, ka dalë se unë muhabet. Lutem, lutem të kuptojmë se çka po ndodh. Ç'është e vërtetë ajo? Ç'a do me? Okej, tani në fund e marr fjalën nëse nuk pajtohesh, mos ndërhyj çdo ditën fjalë se kur gjë nuk po kuptojmë. Mbaroi unë dhe vazhdo. Iku me një hap ushtari. Domethënë i thirri prap me ergo bardh, hajde. Iku nuk i ktheu përgjigje fare, vazhdoi e zgjati ja hapin ja prap që ta kapte dhomën me dy hapa. Iku. U zhduk nga aty. Mora vesh. Pastaj mora vesh nga Arioni, po, që ky kishte thënë Arionit ju vi i ndron krevata si çorape, diçka e tillë. Është vërtetë. Kështu jo. Kupton? Kështu jo, është shumë e bukur. Kështu që ato fjalët kanë qenë për këtë fjalën që ka thënë zotri Bardhi, ndërruar i Bardhi. Domethënë nuk e di se ku ka pa mu duke ndru krevatat, do të doja ta dija nga Bardhi. Bardhi ai ke thonë ti këtë sa? Po, e kam thonë se çfarë e ka dhe çashtu. Po, a mendon vërtet që ju vi ndron krevatet shpesh? Po nështë edhe i ndron, nështë edhe i njësë edhe i ndron. Po, ti e ke thonë? Po, dhe, po, janë njësë edhe i ndron. Për këtë pjesën e gjeluzis mërgimit, mërgimin, vesh me shikim shëmbull kuptohme, pa më ish pa folën, se... Po pra, pash. Oshtë i ju në zero, po në dërë zero është mërgimin në atë pjesën e gjeluzis shëmbull, se e njohë mërgimin farë personi jonë shëmbull. Në pash nga hapa që morë nga vrulli. Bardhe, sa të ardhë, bardhe, bardhe. Kime pas në gjithë modesë atë jonë këtë momenti që dalë, bërë të se mojnë. Sa të ardhë ka që shumë mërzim as i kuptohash. Urna? Me mërgimin. Pse të ardhë ka që mërzi? Jo, jo. Masi kuptohesh. Së merë ku gjamë kjo, që u këthi ma të pjesën, ma të qikimi kështu nervozë, për të i ka dalë, se... Edo si këmë që ju pengohë, është pati pengohë. Ju lutë. Okej, ja japim fjallin balonet. Nëse e keni atë pjesën, ju lutë, ma jepni edhe ftyrën ti, me se si i kam thënë. Edhe ftyrën e mërgimit, kur e kam prit. Ato për që gjopë burë. Ja japim fjallin. Ja japim fjallin balonet, ju lutë. Po e po thash për të pengohë, i thash. Bardhe. E pësirën e kita shrejt fillin, prej dhe mështë. O bardhe, o bardhe. Pësirën që të krevati më o, kime pasa pësirën gjithmonë. Faleminderit. Ka që ki. Faleminderit që më kemi mirë. Juve, Bardhe, ju lutem. Ja japim fjallën balonet. Qa do me shku ti vetë shumë? Ua, Bardhe, a do mu nëllë? Please, hajde, falon. Unë e shumë i kisha sugjeru publikut që nominimin e parë që tjenë Bardhe edhe juve me pas kujdes. Kënë përvotojnë se është komplet një humor me së të rëdyve. Nuk ka ku gjithë sinqertën këtë që ka jenë të bo. A Bardhit, po bo, keshni, a Bardhit i kësha thonë që mos kaj mas nejtë, se po fol fjallin,
Mandej po kërkon falje kur po prishet puna, mandej po ja nisë po kanë ka një javë ditë. E tash kur të vje fjala tjetër që pas ke thonë, e thash se e mërdë mi thonë. Tash mas primit, kini më u përla prap kimi janis me kajt, mandej ja, prap u bajtu, ja, etja, etja. Jini të shku si një rote e mullinit që aty e kini qitë një kokër grune, hajte mes pëbluni edhe nëjësans, qëtë mo? Shka ka qitë ajo? Jo, për deri sa ku më qajtë, ajo është e vërtese, nuk e mohoj, nuk është sen që ta mohoj ose ti kinë qosha, të kaj mësme pa kamerë ose mësme e qajtë publikishëm, bëda mo, ku më qajtë, e planoja më mos, besoj që ka me ndodhë ato sërën që ka ndodhë, për deri sa vetë zdonë mua fritë, në shembo, pa ma parësi si shok me nejtë me bua mua betë, edhe që i thotë, s'po du ma afrit nga të vetit, që kur t'i afrit nga largohët, s'ko me nevojë më me qajtë mas praj, mas me bisedu më, ka. Valona, mundem një minutë? Për mua dhe gjithë natën, falni. Atë, dhe më thënë, distancën, si që shprej dhe dhomë t'ku që tha që unë do luftoj njëna tjetra, pavarësisht kërkesës time, i kam thënë që shok mund të ngelim, po atë distancën totale që e prej u shrut, dhe më thënë, si me e spat, e bëri kur pa mund të krevati i mërgimit, pra ndaj nuk më... Mirë, çka po të ndihmë këtu të fjalë. Gjithsesi Bardh, lutem. Bardh. Urdhon diku. Lutem. Po. Për mua je shumë simpatik. Mu më pëlqen mënyra të dyve juve se si e bëni këtë lidhjen e juaj, edhe e kuptoj që e keni një farë nervoze me njëri tjetrin pse s'po mundeni më arrit që aty ku po doni më arrit. Na njerëz jemi, edhe ka raporte të cilat funksionojnë me muhabet, ka raportet të cilat funksionojnë në mënyrat të ndryshme, ka dhe disa që funksionojnë që shtu pak me inate, nuk është diçka që e këni shpikjo, njerëzimi e bën. Unë e kuptoj fare mirë që ti bësh gjelos, a bësh, a s'bësh, s'po thëmë, po jo. Juvi me nënë që ti bësh gjelos, se s'po shkoj më nej, edhe më pëlqen që edhe juvit ka pak i pëlqen që ti bësh në ka pak gjelos, po nuk dënë me pranu, kështu që jeni simpatik. Për dallim prej Valonit, unë mendoj përkundrazi, mendoj që ka brum mes këtyre dyve, edhe t'ju shohim në vazhdim. Ka më kohë njëjtë, sigur s'ket javë. Ta shohim Bardh, mos u gol. Te ke tizi. Por në përprajma me marr fjalën me fol diçka. Që ta dyn paqin brum, nëse di më çka ka këtu. Jo, s'ka pa. Po ja keni bëu ofendimet matrona një unit tjetrit për burr. Sa herë më ndej, po thuj jojëm, ka që kuptu e jojëm, s'pë marrë vërë sanë. Edhe Kjara Luisi ti ka thanë, një moshkull si ti nuk më duhet një jetën teme, po sa të shgruja ti? Nuk e dija, ka përfundu realitë a lajën realitë. Okej, pashdojmë.